3 anime, 4500 tonë madhra, hekur dhe qimento, si edhe 110 kontiner, janë ankoruar në fillim të kësa jave në kalatat e portit të Durrësit. Dispeçeria portuale bën me dije se gjatë fundjavës ka përfunduar shkarkimi i afro 10300 tonë grur nga anijet Sherok dhe Rusiç. Ndërkaq në kalatën 11 përfundoi edhe përpunimi i anijes kineze Jianninshan, e cila u ngarkua me 30300 tonë klinker, lëndë parë për prodhimin e qimentos. Si pas të njëjtave burime, përveç anijeve tregtare Frosina Roger dhe Otterhound, të cilat filluan të përpunohen përkatësisht në kalatat 1, 5 dhe 6 në portin e Durrësit, brenda kësaj jave pritet të mbërrin edhe 3 anije të tjera. Ania Turham Mildon me 2750 tonë ure ndodhet në radhë dhe do të ankorohet në kalatën numër 2, ndërsa pritet të mbërrin në Durrës edhe anijet Princess Maria, që do të ngarkojë 5700 tonë çimento me paleta për eksport, dhe Charlie, që do të shkarkojë 3700 tonë krip. Tashmë me investimet e kryera, kapacitetet e përpunimit portual janë të tilla ku një herësh mund të përpunohen në kalatet e portit disa anije. Kjo ka rritur ndjeshëm fluksin e lëvizjes së anijeve drejt portit të Durrësit, më të madhit në vend dhe ndër më të mëdhenjt në Ballkan.